Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Përqasje. Dhe në fakt emisioni i fundit që kemi realizuar ka patur në objektivin e tij dhunën në familje. Dhe sigurisht për shkak të rastit specifik shqiptar, dhuna në familje është drejtuar kryesisht ndaj seksit dikush e quan të dobët, por gjinisë tjetër, gjinisë femërore. Dhe në fakt të rikthehemi për ta ritrajtuar në dimensione të caktuara. Ngjarjet e dhunshme kundrejt femrës, kundër femrës, nuk kanë munguar në vëmendjen tuaj publike. Sigurisht ato të cilat arrin. Janë me dhjetra mira të tjera të cilat nuk vinë në vëmendjen tuaj me gjitha të ndodhin. Shteti, si çdo organizëm administrativ, politik, instrumentash të ndryshëm, shkencor, duhet të reagoj për të dhënë më të mirë në konceptin ligjor, në më të mirë në konceptin organizativ, dhe sigurisht më të mirën për rastin e dhunës edhe në konceptin sociologjik. Kam kënaqësinë të u bëj me dije që për ta trajtuar dhunën në familje kundrejt femrës, në rastin e veçantë të Durrësit, sepse për një bashkëpunim me qendrën e të drejtave të gruas në Durrës, ne vazhdojmë këtë seri emisionesh. Ju bëj me dije që e ftuar në ditën e sotme është Rezarta Agolli, avokate e kësaj qendre. Faleminderit, zonja Agolli, që jeni me mua. Dhe për ta trajtuar në momentin e saj sociopolitik, sociokulturor, u bëj me dije që kam të ftuar zonjën Elira Baka, pedagoge në Fakultetin e Sociologjisë në Universitetin e Tiranës. Faleminderit zonja Bakaj. Dhe fillimisht duhet trajtuar problematika një herë dhe pastaj të kalojmë në analiza. Cila ka qenë ajo e periudhës fundit nga emisioni i fundit që kemi bërë në rastin e Durrësit që në vëmendjen time publike ka patur të dhëna konkrete? Kemi ardhur këtu sepse në kohët e fundit në gjithë Shqipërinë ka pasur raste të rritjes dhunës në familje. Por sidomos në qarkun e Durrësit, ne kemi mbi 5 raste kur 3 nga këto kanë përfunduar dhe me vdekjen e... Pra 3 nga këto me raste mund të identifikohen si tragjike. Si tragjike me vdekjen e vajzave apo grave. Nuk mund të themi që të gjitha kanë qenë të dhunuara momentalisht, por mendoj, dhe ndoshta edhe psikologja do i sqaroj më mirë, këto janë raste dhune sistematike. Po themi kështu sepse çdo ditë është rritur dhuna në familje dhe ne përsëri kemi ardhur që në mbështetje dhe me AMSHC-n t'ju themi grave që mund të jetojmë pa dhunë dhe duhet ta denonconi dhunën. Mundësit janë të shumta dhe ata duhet të denoncojnë dhunën që të marrin mbrojtje nga shteti. Pra duhet kërkojnë të njohin hapësirat ligjore për të përfituar nga mbrojtja që jep ligji. Ne hapësirat ligjore i kemi trajtuar tashmë. Qeveria jon ka një legjislacion të përshtatshëm për mbrojtjen e grave dhe dje me sa dëgjuam të gjithë në parlament. Është miratuar dhe ka kaluar në Komisionin e Ligjeve në parlament dhe konventa për mbrojtjen e grave dhe kjo do jetë edhe një mbështetje më e fuqishme në legjislacionin shqiptar. Pra bëhet fjalë për në raport me konventën bëhet fjalë për një përmirësim të ligjit aktual i cili i jep asistencë të dhunuarve dhe sigurisht ligji parashikon edhe dënim me burg për dhunuesin dhe dëmtim financiar për dhunuesin. Atëherë kjo është e reja që ne do presim që të hyjë në fuqi ky ratifikim i kësaj konvente, pasi tashmë ekziston dënimi me burgim për dhunuesin, është vënë një nen në kodin penal dhe ka filluar të, pavarësisht se nuk janë bërë gjithë ndryshimet ligjore, kodi penal ka ndryshuar dhe ka hyrë në fuqi, në qytetin e Durrësit ka disa raste që personat janë arrestuar dhunuesit, është rasti dhe i personit që tentoi të digjte ish gruan me benzin dhe fëmijën që është në burg për momentin, ka shumë raste që në qytetin e Durrësit që janë arrestuar dhe po vuajnë burgun persona që kanë dhunuar gratë. Por nuk është ky problemi vetëm. Problemi është që gratë vetëm në momentin e dhunës ekstreme i drejtohen gjykatës apo prokurorisë. Dhe së fundi na drejtohen. Po në rastin kur i drejtohen zonja Agolli gjykatës dhe prokurorisë, a ka feedbackun e duhur kjo kurajo individuale e zonjave? Ne prandaj kemi ardhur t'ju themi që ne mund të. Se ka dhe paragjykime për sa un kam lexuar në shtyp. Prandaj jemi këtu, t'ju themi ne mund t'ju mbështesim. Shoqata e grave dhe vajzave me probleme sociale mund t'i mbështesi brenda hapësirave ligjore. Pasi urdhrat e mbrojtjes, gratë paraqiten vetë në gjykatë. Dhe nuk e din sepse
ky urdhër mbrojtje mund të zgjasi, mund të zgjasi mbas 20 ditëve, mund të zgjasi mbas 6 muajve, mund të zgjasi mbas 1 viti. Do me thënë, mos të presin ditën kur ato kanë dhunë, në qovë se ato e ndjejnë vetën të dhunuara, duhet të paraqiten para organeve kompetente që në rastin konkret është gjykata dhe prokuroria dhe ne I asistojmë nëpërmjet qendrës deri në fund të procesit, deri në fund kur ato kanë nevojë të mbrohen nga ne. Kemi pas shumë raste, na u kanë drejtuar, por rastet e fundit që kanë ndodhur, këto kanë qenë ngjarje që asnjëherë nuk kanë denoncuar në polici. Vajza që u vra dhe rastet e tjera nuk kanë denoncuar në polici. Kurse zonja e cila tentoi të burit ta vriste, do të thonë ta diqte me benzinë, kishte bërë divorcin dhe vetëm atëherë ajo lajmëroi policinë. Janë disa ngjarje që janë shumë të rënda për opinionin publik dhe për ne dhe për ato që na dëgjojnë. Po mua më duhet duke vënë veten në pozicionin e personave të cilët e vuajnë dhunën, viktima, duhet të di, ju tha që shumë për tyre nuk drejtohen. A është eficiente asistenca e qëndrës dhe sigurisht përgjigja që jep shteti? Kur them shteti, them gjykatat, prokuroria, policia, a janë në lartësinë e duhur? Në 90% të rasteve, në raste që kemi pas ne si qëndër, gjykata e lëshon me njëherë urdhrin e mbrojtjes. Ne edhe në emisionet tjera e kemi trajtuar që fillimisht është policia ajo që plotëson urdhën e mbrojtjes, shkon në gjykatë dhe gjykata e lëshon urdhën e mbrojtjes. Por urdhri I mbrojtjes është vetëm urdhri me njëherëshëm I mbrojtjes është vetëm 20 ditë. Ne kemi probleme me zgjatjen e këtij urdhri mbrojtje. Që pra, ju sugjeroni zgjatjen nëpërmjet ligjit të kësaj. Gratë duhet të paraqiten në fundin e urdhrit të mbrojtjes, në ditën që kanë caktuar në vendim në gjykatë dhe në rastet kur ato e ndjejnë veten të dhunuara, ato duhet të kërkojnë zgjatjen e këtij urdhri mbrojtje. Dhe në momentin që ky urdhër shkelet nga ish bashkëshorti apo personi dhunues në familje, ata duhet të lajmërojnë policinë. Prandaj them personi dhunues në familje, sepse ato duhet të njoftojnë policinë, të njoftojnë prokurorinë, t'ia bëjnë të ditur që është shkelur ky urdhër mbrojtje, që organet shtetërore më pas të kryejnë procedurat ligjore, siç janë edhe arrestimi apo procedurat e tjera për bazuar në 320 për thyrjen e urdhrit të mbrojtjes, siç e parashikon ligji. Rastet janë të pakta, pasi këto më shumë trajtohen edhe nga psikologja, siç janë për shembull frika, turpi, frika se mos dunojnë. Mund ta trajtojmë të rikthehemi edhe momentit juridik, por do ishte në mjaft interes në shoqërinë si kjo shqiptare në zhvillim, ku perceptimet janë emocionale në pjesën më të madhe. Jemi shoqëri e dhunshme, maskiliste, duhet pranuar realiteti për ta ndryshuar, ndryshe do kemi probleme. Si e shikoni ju rastin shqiptar nga pikpamja sociologjike? Ju referuam dhunës ndaj femrës për shkak të anës fizike që femra është më e dobët. Por në fakt ka raste bile edhe dje në komisionin e ligjeve të diskutuar që pavarësisht se të rralla, po ka dhe burra të cilët vuajnë dhunës, se dhuna nuk është vetëm fizike, psikologjike, është shumë komplekse. Në rastin shqiptar si mund ta interpretojmë që edhe ligjvënësi që na ndjekin, po edhe ata që dhunojnë, kanë një reflektim të duhur? Unë do të prekja çështjen që në gjenezë të saj. Dhuna në familje, në shoqëritë të cilat janë në tranzicion, në shoqëritë e vendeve në zhvillim, shikohet fillimisht një problem individual. Ndoshta ky është kyçi, çelësi i zgjidhjes së problemit. Pra aq kohë sa problemi hapet në nivel shoqëror, ka më tepër shanse për të zgjidhur. Pra aq kohë sa e mbajmë të mbyllur brenda bërthamës së familjes dhe e mendojmë si diçka personale, diçka individuale që ndodh brenda shtëpisë dhe nuk duhet ta marrë vesh fëqinjë apo më tej akoma. Është stereotip I njohur midis shqiptarëve. Jo vetëm midis shqiptarëve, por në përgjithësi shoqëritë e Ballkanit perëndimor që janë si kundër ju thatë me tipare patriarkalizmi, shoqëritë që janë konservatore, e kanë këtë e trajtojnë këtë problem si problem individual. Mua më shqetëson te masë fakti që edhe sot mbas 20 vitesh tranzicion ndryshimit të sistemeve, sepse jo më përpara nuk kemi patur, por ka qenë në një masë një çik më pak të zbuluar, do të thosha unë. Më shqetëson te masë që femra ndihet e dhunuar. Më shqetëson akoma dhe më tepër fakti që në një masë të studiuar rreth 10% e grave të dhunuara përfundojnë në një fund ekstrem që do të thotë me humbjen e jetës së tyre. Ose që e marrin, ja u merr jetën bashkëshorti apo një burr, një mashkull, ose që detyrohen të bëjnë një vetvrasje dhe kjo është edhe më e dhimbshme.
Por ajo që është shumë është qetësuese në perspektivë është që dhuna po gjeneron nëpër breza. Një familje e dhunshme ose që ka prezencën e një dhune jep modelin tek fëmia dhe ne do shikojmë nëpër gjimnaze fëmijët po tentojnë të shprehin ndjesitë e tyre nganjëherë të panevojshme me mjete të dhunshme, qofshin ato verbale ose fizike. Kjo dhun po perceptohet si diçka normale që vjen natyrshëm nga brezi në brez dhe prindrit nuk po bëjnë gjë për ta shmangur së paku tek brezi i ri. Unë do ta shikoja në tre dimensione dhunën, të paktë nga pikpamja sociologjike, por dhe teoritë në përgjithësi në vende që kanë përvojë në përballimin e këtij ngërçi kaq të madh social, e shikojnë në tre dimensione. Së pari është dimensioni historik, që neve nuk e shmangim dot. Ne jemi shoqëri të cilën në histori e kemi në bërthame kemi dhunën. E kemi parë gjithmonë në aspektin historik sepse burri ishte boshti i shtëpisë, i cili kontrollonte mbarvajtjen e familjes dhe një nga mënyrat për ta kontrolluar ishte mënyra për ta mbajtur në formë të dhunshme kontrollin në familjes. Domosdoshmë familje që janë të mëdha, mendoni që kanë 10 fëmijë dhe që deri diku duhet pak dominim nga ana e burrit. Nga ana e dytë, kësaj gjëje është dimensioni i dytë që është mbivendosur atij aspektit historik, është ai institucional. Ne kemi, zonja avokate e tha, kemi një polici që duhet të përgatisi urdhën e mbrojtjes, duhet të çojë në gjykatë, por ne ende nuk e kemi policinë të fort ndërgjegjësuar që ky është një problem akut dhe që duhet marrë një ndërhyrje me emi njëhershme në momentin që identifikohet një problem. Shumë policë mund të jenë dhe burrat në absolutisht në familje, shumë raste që shikojmë në media. Polici vetëm sepse ka armën, mendon që duhet treguar arma, jo vetëm në pozicionet e detyrës, por edhe në shtëpi, e lënë në për... Nuk e dhënë dhe modelin fëmijës, absolutisht. Ne kemi gjykatës të cilët jo gjithmonë veprojnë në kohën e durë, por edhe kur veprojnë me shumë angazhim, juve duke zbatuar ligjin, po japin dëshkimet më të buta. Më të buta, ose ndo njëherë e lënë duke e zvarritur, që jep një mesazh dhunuesit që edhe në rast se do ta përsërisi, nuk është në një model keq shumë i ndëshkues. Ne kemi mjekët që nuk janë shumë të ndërgjecuar në këtë pikë, vazhdojnë ta konsiderojnë abuzimin fizik si diçka që nuk është në ndër më fatalet dhe madje edhe kontrolli, ekzaminimi i grave të cilat janë të dhunuara seksualisht ose që janë fizikisht të dhunuara, nuk po shikohet si një problem mjekësor, por po shikohet si një problem shoqëror, si një problem familjar. E parashikon si penal tash i dhunën apo jo? Po. Mbas ta mendimeve të fundit. Mbas mendimeve të fundit kemi një së pari për thyrjen e urdhit të gjykatës, për thyrjen e vendimit gjykatës që është në 320 i kodit penal, por ama tashmë është futur edhe dhuna në familje, është futur në një nen i veçantë që dënohet vetëm me burg. Është vepër penale, ka filluar në qytetin e Durrësit, domethënë në rastin që ne ka filluar të ndihet dhe është ajo frikë, por ka probleme ligjore të cilat do zgjidhen me kalimin e kohës. Sepse nuk janë bërë amendimet e duhura në kodin e procedurës penale dhe ka probleme faktikisht, por është e mirë që kanë filluar të ndihet si efekt ligjor si burra që mund të futen edhe në burg, sepse deri më sot një ekzekutim i një urdhri mbrojtje që mund të ishte një 6 mujor, urdhri mbrojtjes mund të shkojë edhe 3 muaj dhe nuk ekzekutohet, sepse ligji le aq shumë hapësira saqë nuk e lejon policinë të shkojë ta ekzekutojë pasi duhet përmbarimi. Dhe më thënë, ka atë shumë hapësira se edhe gruaja nuk do t'i drejtohet më gjukatës. Pse t'i drejtohet më gjukatës? Ajo ka 2-3 muaj që rri rrugve, deri sa të ekzekutohet ky vendim që ka dhënë gjukata, ajo ka humbur gjithë shka. Nuk i drejtohet, nuk vjen më t'i drejtohet gjukatës. Këto janë problemet që ndosha do i zgjidhi ky amendim në kodin penal që është bërë. Mund të kontribojmë, për zgjidhje nuk besoj. Rasti shqiptar është kompleks. Do bëj një farë zgjidhje, sepse një person që paraqitet në gjykat dhe është përballë me gjyqtarin i cili i lexon një vendim dhe i thotë që ti nuk do dënohesh. Dhe mbas këtij vendimi, mos zbatimi këtij vendimi ka, është një kundravajtje penale, është diçka shumë e thjeshtë, sepse jo të gjithë ata që kryejnë këto vepra nuk kanë mundësi, kanë shumë mundësi të kryejnë disa kundravajtje penale, por në momentin që është krimë, dënohet vetëm me burg, ama do stepen. Stepen persona, sepse normalisht duan të jetojnë jetën e tyre. Në përgjithësi dhunuesit janë dhunues në radhë të parë vetëm në familjen e tyre dhe nuk duan të duken dhunues në shoqëri. E fshehin, jo një pjesë e tyre mirë dhe nuk se e fshehin, bile demonstrojnë me krenari një gjëti për shkak të mentaliteti ka kjo shoqëri. Juve si studiuese e sociologjisë e psikologjisë, e shikoni rasti shqiptar me sy optimal
me sy të optimistit apo duke referuar dhe asaj që thasi problematika është me gjithë pjesën e shoqërisë, nuk është Absolutisht. Individuale. Unë do të mendoja që për aq kohë pati një, le të themi një lulzim të luftës, të reagimit kundra dhunës për shkak të shoqërisë civile, veprimtarisë organizatave. Në fakt, pati edhe kisha katolike një reagim. Edhe kisha absolutisht pati një Por do komplimentuar. Ishte është kjo është presdhënëse në momentin që aktorët e shoqërisë, qofshin këto qeveritar ose jo qeveritar, por për më së shumti organet jo qeveritare reagojnë, ndihet një lloj optimizmi. Megjithatë, unë do të thosha që të paktën situatat e fundit që neve kemi, incidentet e fundit që neve kemi jemi përballur në media janë mjaft të dhimbshme. Tregojnë një lloj apatie të shoqërisë, por për fat të keq tregojnë një lloj apatie të viktimave të dhunës. Vazhdon të jetë ndrydhur si problem, derisa çon gradë deri në sekondën e tha në fundet tragjike. Megjithatë, deri në vetvrasje. Deri në vetvrasje në që do thotë ka shumë dramë pas derisa arrin. Ka një dramë deri në mbytje të vetvetes në kuptimin e një frustrimi që avokati e tha janë mirë sipas këtij fenomeni më mirë një fundit mërë, një të mërë pa fund, kur shëqëria nuk të ofronë zgjidhje, kur familja të jep fatalitet. Dhe kur një nën arrin që të lërë fëmijën e saj jetim me dijen e plot, apo kur tentojnë që të mos marrë një zgjidhje së paku për jetë gjatësinë e një jetë normale për fëmijën, kjo tregon që ka një lloj lodhje, një lloj mbingopje nga unë do të isha dakord që janë marrë shumë veprime, ligji ia menduar sjell një risi dhe shpresa është që do të sjellë një avans në drejtim të kësaj lufte, por në momentin që një avokatja me të drejtë thot ka shumë procedura burokratike, të cilat e bëjnë problemin të zvarritet në vend që të zgjidhet, kjo çon që vetë gratë ndihen të lodhura, sepse ato janë aktorët e parë që duhet të veprojnë dhe të ndjejnë pastaj përfitimin. Nuk do ta quaja në nivele ekstreme në krahasim me shoqëritë të tjera të cilat e kanë prezente dhunën, por duke qenë një shoqëri e vogël, ne presim që zgjidhja të jetë më e shpejtë. Duke qenë një vend i vogël, duhet të ishte më e shpejtë, sepse është të lejon hapësira gjeografike, të lejon vendodhja nga pikpamja e gjeografike, ne jemi një vend më në mes të Bashkimit Evropian. Tentojmë që nëse të bëhemi një shtet antar. Gjithatë jemi në Ballkan dhe kemi stereotipe ngjashme gjithë shoqëri. Vendet e tjera në Bashkimin Evropian, në Ballkan kanë treguar që kanë menaxhuar këtë lloj problemi të paktën më herë dhe më mirë se sa neve. Merr në rastin e Kroacisë, rastin e Slovenisë, kanë një mentalitet. Po zbresh pak më poshtë do të gjesh gjëra të ngjashme. Po unë do doja një opinion tuaj në raport me modelet publike, pra do i referohemi institucionit medias dhe institucionit politikë, të cilat janë modelet më divulgativ në shoqëri. Po. Ndoshta ata vetë të cilët demonstrojnë modelet dhunshme si politik, po dhe në media, nuk e din që influencojnë direkt në raste individuale. Çfarë mund të themi për këtë për sensibilizuar politikën dhe median për përgjegjësitë e tyre? Ka një lloj tendence, s'paku nga studimet që un kam lexuar, ka një lloj tendence që media në vendet në të cilat janë ende në zhvillim e sipër, ku mesazhi duhet të jetë se s'bën skup dhe bombastik, marrin përsipër që të japin edhe disa sinjale të cilat nuk janë fort të përtypshme për komunitetin që ndjen, për publikun ose nivelin kualitativ të. Fatkeqësisht media në Shqipëri ndonse rrallë mund të qëllojë që të raportoj gabim, raporton në terma të gabuara. Do të thotë interpreton gabim. Interpreton gabim, inkurajon pak dhunë me mesazhet që jep. Ndonjëherë vetëm për të dhënë mesazhin e parë tentohet të jepet edhe diçka masivisht agresive. Qoftë me pamjet, pra në momentet e një incidenti të dhunshëm, para pak kohë është pamë në gjykatë që një zotëri i divorcuar nga e shoqja arritë të qëllonte bashkëshortin e tij në ambient të gjykatës, në prani të policëve, në një ambient ku presupozohet që drejtësia duhet vjet në vend, janë pamjet të cilat jo fort mund të ndikojnë pozitivisht tek. Nga ana tjetër, ne tani më kemi treguar që edhe probleme kyçe në politikën e vendit i zgjidhim përmes debatit të ashpër, modelin e të ndikuarit edhe fizikisht duke u ngritur nga vendi, duke marrë diçka në dorë, duke reaguar, duke bërtitur, duke fryer. Edhe
kemi filluar ta perceptojmë këtë si një mesazh që është më se normal, edhe kjo është një demokraci e të shprehurit të mendimit, por në fakt nuk është tamam kështu. Fakt perceptohet edhe... poshtë modeli i dhunës, ke njerëz të cilët e përjetojnë jetën në mënyrë, po themi, edhe inkonsciente. Në nivel kulturor. Absolutisht, kur zgjidhen problemet në këtë mënyrë, atëherë jep mesazhin brezitëri që kjo ishte mënyra e dur përderisa na arritëm, qoftë nganjëherë me dhunë ose jo në përfundim të një vendimi. Jo më larg se sa sot në mëngjes kam ndjekur fjalimin e presidentit të rizgjedhur Obama dhe kishte në të mesazhe që i jepeshin popullit, jo mesazhe që i jepeshin politikës amerikane. Përket politika liberale, diku në mes të fjalimit të tij kam patur një debat shumë të avancuar me kandidatin Romney, por të dy e bëmë një qëllim të vetëm sepse donim vendin tonë. Sikundër tha dhe sekretari i shtetit Clinton. Japin mesazhe popullit dhe politika që vihet në veprim, vihet në të mirë të popullit. Fatkesisht në vendin tonë, në shoqërinë si punë është. Kjo mungon. Mungon dhe ndihet e kundërta. Do të thonë rrota ecën në ecën për të ecur, po ecën në drejtimin e kundërt. Ka kapacitetin e duhur për të pranuar humbjen e për dhënë modelin e racionalit. Absolutisht, ne jemi akoma të centralizuar brenda të njëjtit model. Dhe jemi fatkeqësisht akoma me mendimin që për çfarë ndodh brenda familjes tonë nuk është e rëndësishme të dihet jashtë. Ndërkohë që modeli i një demokracie efektive të suksesshme është që çdo gjë duhet të nisi nga familja. Dhe pra që kosa nis urt, but edhe me konsensus në familje mund të transmetohet mirë edhe në fshi, në kolektiv, në komunitet. Mediat, politika, si kundër ju përmendët, janë aspektet e pamohushme që dhuna nuk po adresohet si duhet, është një pushtet i cili është i egër edhe që po reflektohet. Ekonomia, kriza ekonomike nga ana tjetër është tjetër agent negativ. Okej, duke dashur ta kalojmë në një fokus më optimist në diskutimin, duke referuar edhe zhvillimeve të djeshme të Komisionit e Ligjeve, për sa u informova e pas ka ratifikuar Turqia, një shoqëri e ngjashme me atë shqiptar, dhe mund të jemi ne të dy të që ju si avokate në teren, me problematika. Kjo konvent, do ju ndihmoj me ratifikimin, po, dhe me daljen e akteve nënligjore. Besoj që do i ndihmoj shumë gratë dhunuara për faktin se është përcaktuar qartë në një nen të konventes që gratë do marrin dëmshpërblimin nga dhuna, pastaj dëmshpërblimi në radhë të parë është moral, psikologjik, emocional, përcaktohen nga ekspertët e shumë fushave dhe ajo çka është e rëndësishme dhe për të përmendur është që në rastet se dhunuesi nuk e paguan dot këtë dëmshpërblim që do e vendosë gjykata, atëherë do jetë shteti që do e paguajë dhunuesen. Ndoshta në këtë rast do jetë shteti ai që do shtrëngojë rripat e vetë që për të mos paguar, shpenzuar, do ketë një efektivitet më të madhë që të paksohet ndoshta dhuna në familje. Edhe një konsiderat fundin nga të dyja zonja dhe dëshiroja në raport me aktualitetin, kemi së shpeti në moment efektiv një amnisti të rëndësishme, një vjen si vullnet politik, po pa dyshim do ketë rezultate juridike, sociopolitike, si e gjykoni? Urojtë më, amnistia është një falje që bëhet nga qeveria për rastin e festave dhe ajo është amenduar, po dje ka kaluar në Komision në Ligjeve. Ne urojmë që të jetë për mirë, por keni rezervë. Mendojmë që urojmë të mos ketë probleme me gratë dhunuar. Ju si e shikoni nga kjo? Unë kam parë pak nga pikpamja statistikore dhe pastaj nga pikpamja probabilitetit të rreth 2653 të dënuar janë presupozohet që të jenë grupi i personave të amnistuar. Unë jam e bindur që mes tyre do të ketë personat të cilët janë dënuar për shkak të një veprimi të dhunshëm, ose brenda familjes ose jashtë familjes, por që deri diku e ka gjenezën brenda familjes. Unë shpresoj që kjo të interpretohet si amnisti jo vetëm nga shteti, por edhe nga ata që ta fitojnë amnistin, pra që të quhet një amnisti për t'i dhënë një shans të dytë atyre personave, të cilët pa e mbaruar dënimin sipas asaj që është dhënë nga gjykata, lejohen të përfshihen përsëri në shoqëri me të drejtat si qytetarë të lirë. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që shoqëria ta perceptojë që kjo amnisti jepet këtyre personave si një shans të dytë dhe jo si diçka që shteti nuk e merr më seriozisht aktet e shkeljeve që ata kanë bërë.
unë do ta perceptoja si një sinjal të tre anshëm nga shtetit, shoqërisë edhe të personave që do të fitojnë, individëve që do të fitojnë të amnisti, për të minimizuar, për të reduktuar sa më shumë mesazhin e dhunës, edhe ndoshta kjo do të jetë një lloj shpërblimi. Butësinë e ligjit ta konvertojnë në butësi të tyre. Vetëm qëllimi i dënimit është rehabilitimi. Padyshim, nuk është rehabilitimi për t'i futur përsëri në shoqëri. Ne atyre i urojmë gëzuar festat edhe që të mos kthehen më në vendin ku kanë vuajtur dënimin, pasi mendojmë që edhe ata që kanë përpiluar amnistinë e kanë marrë në konsiderat që është arritur rehabilitimi i tyre i plot dhe janë gati për të futur në shoqëri. Me gjitha dhe rezerva nuk është se i shenjë do të, në rrasë do të ketë. Absolutisht. Ok, besoj që e zauruam deri diku problematikën nga pikpamja ligjore dhe nga pikpamja sociokulturore, politike, sepse pamarsisht nuk dëshiroj ta politizoj çështjen, por politika ka një rol, ka modelin më divulgativ në stereotipin e individit. Pamarsisht se në vëmendjen time personale, politikanët nuk janë të ndërgjegjshëm për këtë dimension kaq vital të tyre. Ne do t'i rikthehemi kësaj teme në bashkëpunim me qendrën për të trajtuar, kemi së shpejti një datë e cila mund të shërbejë si sensibilizimin mundësia se zbjurin e duhet të shoqërisë në raport me dhunën kundër gruat, do të trajtojmë në këtë studio me drejtuesit e qendrës. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit. Dhe që interpretuat një sër çështje, shpresojmë që ata që na dëgjojnë, mos jenë vetëm ata që janë viktima, por dhe ata që kanë qenë agresor, për mos qenë më të tjilë. Besoj që është modeli më i mirë, modeli i arsyes. Arsye do thotë të përdorësh logjikën dhe jo të përdorësh dhunën si veprim të parë. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.